Meqë të një kafe më blabin, është knatësi e madhe, sepse unë jam në Istanbul. I dini që kom ullëtu bashkë me Eurokohën, edhe në faktikisht, unë ka një periull shumë gjatë dhe një kohë shumë gjatë që ndoshta në përmjet emisionin një kafe më blabin, nuk e kemi pas mundësin të takohemi, po kështu punën e ti e kom përcjellë gjithmonë, sukseset e ti i kom përcjellë gjithmonë, po edhe ku me ta, kam pinë një kafe, po kafe me mision është ndoshta 13 vjet bashkë që nuk jemi. Mi knatësi të madhe, unë i thëmë Bertan Aslanit, mirë se e dhe mi kafe më labin. Ku je vre, da? Ku je, po ku je? 13 vjet, a? 13 vjet është si jemi bashkë. Ku bo gjako? Ko gjako është bo që si jemi bashkë, në fakt, unë edhe sët, ndërsta pse jemi bashkë këtu, gjithmonë e kujtoj atë filimin tënë, gjithmonë e kujtoj ato intervistat e para bashkë me ty, edhe ashtë ma tepër, e mbaj mënë se gjithmonë bas në dëni interviste, kërë kemi realizu në shkopë që kemi qenë të shpia, atmosferë kemi pasë të shpia, dhe sësa që kemi pasë ndërsta tek emisioni. Është knatësia ime, e parë falimderit që më ftove, Lap, sepse mirë thave, kena pi kafe, jena pa, edhe unë të kam për cilë në për Instagram, për rrete sociale, me punë, me jetën, kejtë, ama mas 13 vjetë me bo intervjisë është diqka për një me interesant, edhe knatësia ime është që jam këtu sonte. Është interesant që për asaj për ju dhe ka ndryshu shumë qka. Ka ndryshu, dhe me thonë, jeta ka ndryshu dinamika, jemi rritë. Sigurisht. Jemi rritë, dhe me thonë, me punën, jemi rritë edhe me moshë. Me moshë, me karakterin, me kejtë. Me kejtë, gjithë shkake, dhe me thonë. Në atë kohë, jemi kohën pak ma, hop, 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 hajtë. Nuk ishim najtë kështë, po ishim kohën di këto, dhe shdo. Ama kaloj shumë kohë, mire ki, kalon shumë vite. Rritëm. Me punë, jeta, që ka kemë bo? Jeta. Po du mu këthy, tek ajo periuda e asaj kohë, ku në fakt ti unise drejt Istanbulit. Unise drejt Istanbulit, pa e prit që në fakt ki mu vendos, edhe ki me qëndru, edhe ki me jetu, ki me pas një jetë për kreshtë Istanbul. Që shka marë Istanbul, la fakt, fajtorja është nana e mazra. Të jazërën e një shumë mirë. Shumë mirë. Ajo konë edhe menageri, që në fakt Bertani që kur u konë në Macedoni, kejtë punët edhe kejtë karjerën, e ka pas azra në dorë. Sepse ajo është shumë normal, sepse jam konë këmi, jam konë një vogë, ljullë edhe, që thashtë që që t'i menu, se në që t'i menu atërë, që ashtu. Kështu që njerë janë njësëm, erdhëm këtu në fakt, ne po vishim, sepse shumicat familjes, agjelart, halët që i kam, janë këtu me vite, 30 vjetë janë në Istanbul. Po, kur vishim, vishim veç për pushim, jo për punë ose për diqka. Me azrën, kur erdhëm për erën e parë, u takum me disa produksione për me punu, për me bo diqka këtu. Edhe kaluan 8 vite, Vlabi. 8 vite. 8 vite janë në Istanbul, man. 8 vite në Istanbul, po 8 vite më i me thonë sukseshme. Sukseshme pse të kemi pa, e kemi të përcjellë. Nuk janë dalë me muziken, po edhe ki qenë e ki pasë në sukses në për seriale. Edhe, po nëse fakt, unë përjetëm me muziken, se njerëzit ka presin ndoshtë alëbiq videoklipet, po ti e ki punu edhe në për shumë seriale, ki punu muziken e serialeve, që është një sen shumë i rëndësishëm ndoshta. Okej, po më interesan pak filimi, që shë gjete vetën, sa mujtë mu adaptu, sa të rike në Istanbul, nuk i kishe rrethin. Që shforë me dhe ma herët, parëzit, me ndryshu jetën, karjerën, leje karjerën anësh, po jetën me ndryshë është shumë zorë. Me shku me një vend ku je rritë, ku je linda ty, edhe me shku me një vend tjetër me jetu, edhe fakt është njëtë si me start-upin fillim. E pata shumë zorë, me thonë drejten. Në fillim shumë e pata, sepse edhe me pas mentalitetin të afërët si të ne, këtu në Turqi, po apet është ndryshë pa këtu. Jeta është 20 milion është Istanbul, dhe lapë. Shumë njësë. Dhe Istanbul e sa i ca këzohë. Plus është konkurencia shumë amore. Dhe me thonë nuk është letë hiqë me deportu.
Kështu që e pata në fillim zor, po jam gafore dhe jam inaqorun. Edhe kur e vnoj në krye diçka kur që do ta bëj edhe deri në fund shkoj. E normal, në këto 8 vite kena pas edhe momente të këqija, edhe të mira, po ajo është jeta, si jeta është njëjtë. Po shoqëri epizodit që tash është mirë. Sigurisht që jam mësuar këtu më jetu. 8 vite kanë kaluar, fillim në fakt në shokëm tha që tash e ki shumë zorë në Stambol me jetu e di, ama kur mësohesh në Stambol, s'ki me mujt dikun tjetër me jetu tash. Qka ka lidi kjo? Ama me të vërtet Istanbul e ka një energji shumë ma ndrysh, shumë ma tjetër. Kur mësohesh në kjo dinamikën që e ka këtu, për shembull shkojnë shku, në fakt një vjet e gjysë nuk jam konë në Maqedoni, jam këtu, sebe punëve dhe sebe Covidit që u bo, po shkoj një javë me thonë drejtën lavë, mas një javë më kapë së kletin. Edhe këte nga më njerë këtu, sepse këtu është dinamika. Dinamika shumë e madhe, shumë e madhe. Po më interesën pak ajo periudha kur erdhe në fillim. Qka ta zavendësoj Shkupin, Stambolli? Po lapave, një mentaliteti njëtë është këtu, edhe në ti. Hajen e kanë shumë njëtë, e familjen këtu shoqëria, mentaliteti këtë njëtë, kështu që s'ka pas në ajtë dëllim ose di që ka një shumë madhe nëjse. Kështu që s'ka pas dëllim që ashtë madhe për Shkupin? Një jo, po, në fillimet e para, atë ka mungu Shkupi? Në fillim, po sigurisht, familjen aty e ki. Merë ti u konën më herë vlajë jam, aty po edhe a i shkojnë Suedi, jeton që tash me familjen. Shoqëria, je lindë aty, jetu aty, edhe kejt punën, jetën, karjerën. Qëta shumë, për shembul, kam bo një sem të mirë, mundet që kam marrë këto, ama kam bo edhe një sem të kjetë që e kam lanë aty karjerën. Pa. Edhe më dhëmë thonë, kam pas plus, ama edhe kam pas shumë minus me vetën. A ka marrë madhe për koncertet e para që ki pas? Shire, adin që shukonën, sepse të kjo punë e kongëve, Azra, nana e me ka mas shumë tja si, zhdoarë më folë. Bone kong, bone kong, po adin në e kjerë kur unë jam fakt mundet që unë jam që si karakteri, do isha fakt e jeta jeme me provu diqka tjetër që se kam bolja. Për shembul, aktrimin se kam bo, e bona. E kam pas shumë qef, unë besoj që çdo kompozitor e ka qef do njëherë me bo muzik për nëj serial ose për nëj film. E kam pas atë merak me e bo edhe e bona edhe atë. Ama këto janë, kur janë njëzit këto me i bo, edhe me dash, edhe mos me dash, s'ki kohë për sene tjera me i bo. Pa. E kështu që gjdo herë që ashtu janë konë, hajta kryve që njerë këtë puna, që gjitha që kam këtë serialin, do e boj kongën më sena. Ama jetë kur jetë këshyrë, mua se sa kanë kalu 2-3 vjetë. E 8 vjetë kanë kërru, mas 8 vjetëve që tash bona një kongë, edhe bona një kongë për qefi. Pa. E thash, hajde më Bertan, nisja për dikun sepse kanë me kalve dhe 10 vjetë tjera, mos me bo. Ama prapoj, shka dhe që, sa dhe që ki me këndu kongë, sa dhe që ki me bo kongë, krejtë, vullja jote është që akoma të du, që faktikisht edhe akoma egziston. Akoma egziston, ovo. Akoma egziston, dhe më thonë që në pak, njerëzve me bu, më thonë, Bertan Aslani, Bertan Aslani, e, akoma të du, plakma me dërmu, me njerë e kujtojnë dhe me thonë edhe e din për asaj kohë. Akoma të du ishte konga që e boni Bertanin Bertan, në fakt. Ajo ishte ku janë nisi karjera, jam më ndryshu, edhe në konë këngëtar, në fakt. Bertan, sot je e ke realizu atë andrën tonë, dhe ke realizu edhe në aktrem. Nuk është që s'kanë dashtë dhe nuk është që s'kanë pritë mirë edhe në Turqi? Jo, shre, aktrim është shumë një loj tjetër, një jet tjetër është sepse po bëhet një projekt edhe ajo nuk varët veç për teje. Sa ka aty rol kryesor ku është dikush tjetër edhe janë 10-15 aktorë që janë scenaristi, regjisori. Ama qëtash kur, mendoj i kam bo 2 seriale dheri qëtash, njona ka shku 3 vjetë. Po unë hina në sezonin fundit 39 epizoda kam dujt. Masa nena një serial tjetër që shku në 15, nuk e se që 15-16 epizoda. E pas taj, pak jam angazhu edhe me këngëtar tjerë. Tu bo komponime për to, aranjmana. Edhe kete kam lënë anësh vetën, të anë e muzikës.
Po që ta shuri këtë javë? Po du pak tek puna e serialit. Kontaktet, raportet i kitë mira dhe me aktor tjerë. I kam, po. Ki pas kontakte me aktor tjerë cilë tjerë shqiptarë? Që janë shqiptarë? Që janë me priardi shqiptare. Morë që shohë Lurani, për shembo, Luran Ahmetin, me Lurani në njifna e të esim, ti mi që shohëm kam pi shkup janë. Ertani, Ertani, për Turqeli, Ertan Sabani, tjetër, kush ka këtu? Pita ne aty, Filizi, Filizi ka, Filizi në njefni, një gjarë kalëfën që ka lujtë. Kështu që tjetër së Filizi? Një Gjelili. Kush? Gjelili. Gjelili? Po. Është kogja? Me... Si jam njoftur një Gjelili? Po, kështu po e marrë tek puna e muzikës. Ta është tek muzika e seriale. Cilat seriale muzike në kebo 100% është e jotja? Kimse Bilmes, kërkush zdin. Më duket se evitohet që ta është edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Po më duket që po, nëse nuk avështë. Po, 27 vjet i bona. Epizoda i Kipunova, që ishe unë një kompozitori i serialit, edhe shkoj shumë mirë seriali, këtu ishte ndërmat shikueshme. Veç shkoj një sezon e bonum, asalena i krytëm seriali. Që ta shkena do mledje për serialit tjera, bashkë sot ishe. Ani, a shkoj mirë? Shkoj mirë. A ka në me ekskluzive? Para Covidit ne i kishim ato muabete, po kur hinin Covidi pak ilan kejt anash projekte që i kam pas, po që tash jam nisën kadal, tjetë surprisë. Seriali, puna, gjithë shkafe, në fundit, është jeta. Jeta jote personale dhe jeta private. Pa dasht me hy në atë pjesën tjetër, po e ki publiku vetë, ku në faktikisht ti në krah tondin tashmë dore djatë e jotja, është edhe e fejumja jote që në fakt ju kemi pa edhe në rullit përbash tash keni pas në serial. Kemi pas po serialin të parë, me Hazalin kena lytë bashkë që me thonë drejtën, se kam tregu kërkun, mëse se kam... Se pak mua veti që me tregu këtë mua vet, pak që kam pas me Hazalin. Dita e pak kër kam shku të seriali, me kej që ishin njësja për regjisorit edhe për ato që kam aktor tjerë që janë kanë aty, me kej të ekipën isha shumë mirë, veç me Hazalin si isha. Adin që është energjik, kej që kena pas me vete, as unë me ta, as ajo me mu, as mua vetë, veç meraba qaqë. Azrë të një ditë përset, edhe në Azrën. Unë, që sa u bë 6-7 epizoda, s'ken asë një muabit asë kushë, po shof Azrë tash, hajde tash me mbu se kam tash një s'ken, edhe po këtena se këshu që një shpi aty kur isha afer setit. Edhe jak, i këpash me Hazalin muabit jynën, bam, pjasaj në unë janisa me ta pak mukonën, asë ma afer me Hazalin, janisën me muabit me bo pak, afer kërë thamë. Edhe që ashtu e atë koha, 7 vjetë nuk kom bashkë me Hazalin, edhe u të ju. Kalton gjithmon ka të rogu, edhe ata që urejnë edhe të edhe kime dash. Pa që ashtu është, kur të thojnë ato dashuriat matë noja, janë njësën me asi... Me urejtje, me fende. Me kesh, me diqka. Se di? Ama gjithmon bre Azra, për gjithë shka e kitë. Ara, unë Azrën e kam. Azra, është diqka tjetër, ti e njefë Azrën se qëfar karakteri është. Ja o zemrën, ajo ma ka ndryshu edhe jetën, edhe ajo është në fakt iniciatori edhe për herëtar para publikët të më falim derit mamë që më kipru në fakt në Stambul, sepse shumë mirë që më ka pru. Shumë mirë, Stambul. Ti sot e kini jetë tjetër, e kini jetë tjetër se kur gjo është më njësë e më ndonë ndryshe. Nuk është aj Bertani që në fakt ka qenë para sa vjetëve, sot e më ndonë ndryshe, sot e më ndonë jetën me zhvillu ma shumë, mu inkuadru shumë, ma shumë e punu, për një jetë shumë atë mirë. Sepse të e marë para syrë në Stambol ku jemi, nuk është edhe lirë, edhe nuk është edhe jeta, me po, me ndajt të shpia me tonë, hajtë se vindë, dgash me i kemi krejtësane të moshme. Dush me punu shumë ma shumë për me pas një talë me matë mirë. E kam pas atë alishkanlëk, e kam pas atë pi 14 vjetë jam të punu, pa kërë të sonë, unë shqyqyr pizotit, fajmë derit edhe familjës, që gjdo erë kena pas një jetë shumë të mirë.
Zhdar, s'kena pas asni problem, po un jam su me punu pi 14 vjet jam. Pa. Kështu që për mua është puna diçka tjetër. E normal të jeta është zor, na i herë nuk jam punë që është duhet, na i herë janë shumë të mirë, edhe kjo puna jonë është nuk është shumë punë normal jam. Këptar më konë, aktor më konë, sepse unë edhe grujën e kam aktore, kështu që është pak një jetë. Është një jetë pak më e vështirë, pak më e vështirë. Duhet me pas kujtesë, sidomos këto, se këtu me një herë për talje, me një herë gazeta. Ave, edhe gazeta, edhe është puna që për shembull me seriale, është shumë, thomë shumë ka konkurencë këtu. Edhe më shuqyr për zotit ne punt, deri që tash, me thonë mire këra, inshallah edhe vazhdojmë kështu, po, është zorë në Stambol, në jetu, me bo, ama, kur mësohesh, po. Raportet që janë mes teje edhe të pegu mes? Shumë të mire. Shumë ne jena, shumë, e para shumë jena shok të mire ne. 7 vjetë jena konë, jena bashkë në pak lapë edhe, që tash në këtë kohë edhe në këtë biznes që ka jena ne, nuk është letë më konë me dikon 7 vjetë. Pra. Se ti e dinë se që është biznesi. Pak. Kur jemi të biznesi, Allah hile kur të vinë në Stambol, atë thiri në herë. Kush? Armendje, Big Mama, e Bërtoni, e krejtë këta që unë konë. Bigi kartë, Bigi po vjem duke se shpesh, ama njerë ose dyar jenë ataku, si jenë ataku sepse është lapë, Istanbul e është shumë vendi të madhë. Pa. Edhe njës janë kejt me obligim. Ma herët kur vishim këtu në Stambol, as me familjen së mushim më pa shumë, sepse, së ishë ma be, qysh këto, këto qysh jetojnë? Ama kur erda këtu me jetu i kuptova kejt njës, sepse, për shemë në mëngjes jetu dal, akşam jetu shku në shpi. Për shemë në Stambol, së mune është i dy sene me i regullu, sepse, me shku pi anë tjetër të anë tjetër shkon gjithë ditë edhe në trafik edhe në kejt. Kështu që, kur kam kohë, normal që kur vinë thirin, bijim ka thirë, dikush tjetër së më kanë thirën shumë që kanë ardhë këtu. Kështu që veç me bijin edhe me ty, edhe për atë kur më thirë e ti, jam kënaqë shumë tepër, jam kënaqë edhe, thash, me, ma ki vo zemrën për një me, që më ki përkujtu edhe më ki thirë, edhe ma ki vo zhestin për shembol, më konën bashkë sonte me ty. Sepse njerëzit, i harojnë shumë senet, e të kuptu. Për shembull, unë kur si haroj në fillimin tem me ty që e kam pas për krah janë shumë të mëdha nga ty, të falenderoj edhe një herë, kështu që është me të vërtet kënaqësia ime që jam sonte me ty. Kështu, ne jemi sonte, po më shikuj se mi ditën, se ne i po e gjirojmë mbrojnë. Aha, sonte? Ne i po e gjirojmë mbrojnë intervjistën, po transmitohet gjatë ditës, përshkak që e pa mundshme është në Stambol dhe me bo një bisedë bashkë gjatë ditës, se është puna, angazhimet, stresin, gjitha unë, e përmendit që në fakt ki pasu edhe takimin sot. Pa marë për asyush dhe me tonë, njerëzit nuk duhet haruar. Nuk duhet haruar dhe me tonë edhe tek filimet, edhe tek puna për bashkët shëshnia, tek kreti, edhe tek kur shkafi. Atë ka marë molli me ta realizu mërti një videoklip? Mërti kena punu para 2 vjetve një klip e bonëm, kur punova me Sony Musicin, kur e bonë singlin. Me Mertin e kena bo klipin, po sigurisht. E një tekst me ta shkru Avnija? Ej, po Avnija, Avni Qaili. Dje folëm me Avnija, dit lindën e ka pasurime, dit lindën Qaili. Avnija, akoma të du. Se jo, po është puna që... Kursia aty lap, adin pun tona që... Unë vish për të vis atë ka marrë malë, se problemi që shka është, është këtet, kur ti përmendi këto, këtet një nostalgji, u këtet ajo... Unë me ato kongat Avnija që mi ka shkrujt tekstet, i kam pas hitet më të noja, tekstet Avnijës. Kështu që në sigurisht që më vjen malë. A ma mire kënoj i Big Mama ati? Kongën të ndë, që? Shra piti është kja. Come on! Pa, ja, pa, pa, sa e të kuptu, si, pa, edhe ti e kuptu dhe duke të se përshiqe.
taze euro, Bigi. Bigi, të duam, e din, qërë Bigi nuk i dohet kur, për kur zhjove. Qa ta e ka të mire. Bigi, jo, një është problem. Qa ta, qa ta... I tin hajgaret tonë, kështë të përra. A ki me ndu me bo një remake, ako ma të du? Sot për shemë, po e ma shemë, ku po e të me bo një remake, ti në fakt të unën emisionës e mba në men, ashtë bukur e ki pas me gitare të e këndu. E, ako ma të du, plak pa me delmu nëse e mba në men me gitare. Që se muaj me? E, dhe sot nëse e bërnë dhe me tonë, vish me gitare, fakt, vish me këtë. A e din që është ideja? A e din që është ideja? Unë ma shpesht boli me të atër për këto sere. Po pse jo, po mundet më konë një. E bukur, pak... Sepse kanë kalu shumë vite, shumë vite e shumë ica njës njofin me atë këngë, pak. Po, akuma, e shumë... Po, shumë ideja e mirë. Edhe sot, në fakt, ti e pjek ma... Ti e pjek. O, vokalisht dhe më tonë, normal, je pjek. Sigurisht, je pjek ma shumë vokalisht edhe ndërsta ndërsta del. Boj. Po edhe e bukura çka është krejt kësaj. Do nëse bën një remake, akoma të du, më së hera, pjesën e parë bën në Shqip, pjesën e dytë bën në Turqisht. Që faktikisht dhe më tonë, edhe për shqiptarët, cilë faktikisht janë në Kosovë që janë turk, apo edhe në Shkup që janë turqeli, po pse jo edhe për këta këtu, edhe këta këtu, për këta këtu që ka shumë shqiptar, po edhe turq që të ta kuptojnë që faktikisht është ideja mirë. Do ta realizoj. Më thara, parat më thani. Po, ideja paguhen këtu, apo? Sigurisht, çdo ide paguhen. Këtu edhe në turqi po parët shofin. Jo. Ja ki pa, si del me bledi, qka vish pare të shohi. Ave, shofe, një shku zho. Edhe, shumë interesantër, se masi që të përfundën, dhe me tonë ti t'u e pi kafe, nësën t'u vinë t'a hekin filxonin, në frupë, me dhe me që li vëzë, es ma shpejt, si ke pojnë me ndajt, jo, me ndajt gjuon. Jo, për të që për qasi se e ne janë shumë, shumë të mirë. Kështë që unë për prezë vishë dhe kamermona dhe këta marë me na hekin filxonin, na hekin mikrofon, ato në tonë, u kry më bëllë për së të ki. A ma ato po knaqin, që unë u knaqa me këtë bise që e bona, po tri sante që kujtojnë gjithmonë Bertani Shkupin. Për tri sante, vish tri sante, cilit i kujtojnë gjithmonë. Oh, shoqnia, që jam rrit me ta. Mahalla, ku kam jetu, ku jam linë. Mujtë me thonë që këto janë, të dyja ma shumë ti. Dyja, e treta? E treta? Hajde qep, për të ndimëne. Qa mu e më konë treta, si di që dhe është në kujtuar? Kalaja, pjesat e poshtë. Kalaja? Krejt komplet, deri të të... Qashia mu e më konë? Qashia, deri të Skënderbeu, pak pi kalaja, deri të Skënderbeu. Mu e më thonë, sepse edhe babi e më konë e snapa ti 30 vjetë, 40 vjetë. Po, mu e më thonë qep. Okej, tri kongët, në faktikisht që gjithmonë i kujtën edhe kur po e marë shambull e lëshohet edhe në bia melodike do këtë ndështa si që kje kongë shqip. Në kujtojt kongë e bigit, kote kote, sepse ajo u konon edhe në top fest. Ti kote kote, gjene zonë në mbuhua. Në kujtojn kënga e shpatit, se në vaktin të me dunë kur jam konë atër, kushtë të ndau frejme, Ermali ka pas, që pas, Ti që si, ti që sot më duke su, pa? E doj Kosova në na ime. Pa, Kosova në na ime. A, gjem shumë edhe në atë këndë, gjdo e kur shkoj, hajde këno ma njerë po më sot. Po, a? Po, edhe Qov Regjo. Qov Regjo. Po. Okej, e din me këndu? Qov Regjo? Qov Regjo. Dilte sona, darsëm të mazë, ka boj nona. Qo regjo, qo djallo, qo sokoli na në stose, spanana tjetëro. Bravo! Tre këngëtartë, faktikisht që kishe dasht me pas bashkëpunim e ta. Shqiptar ose? Qka dush? Ush me Tarkanin kisha pas shumë qep me pas, sepse Tarkanin është diqka tjetër. Oho, tjetër me Justinin kisha pas Timberlake-in, sepse zdore kam pas qep.
Edhe me Jay-Z në kisha pas. Mi the tre këngëtar të huaj. Hajde thu mi tre këngëtar ka Kosova, Shqipëria, Maqedonia, këngëtar. Me thonë drejtën për një mes se një di që ta që ka po ndodh aty të ne shumë. Po Dafinën e kam shoqe. Me Dafinën okay. Kisha pas. Me Ermalin kisha pas që. A me Ledri, edhe Ledri shumë e pëlqe, edhe Ledri shumë i mirësht. Okej, okay, tha tre. Tre i thash, okej. Okay. A dhe me dalë edhe Shqipni tash. Edhe Shqipni për shka Shqipni. Edhe Maqedoni që da, edhe me dalë. Shqipni... Po të thëm Vlaçka, për shkak se të edin që të kom pas afer vetës, të kom dash gjithmonë, edhe të kom përkra gjithmonë, edhe sët, faktikisht, që ashtu të qa. Ishala rritës shumë e ma shumë, e ishala edhe pse rritësh, mbet ky që je për toke, me kom për toke. Qa është më e rëndësishme? Me dit, mi respektua dhe me dit, mi blersu njerësi. Qa është më e rëndësishme? Ishala lap. Besoj që edhe ti kesh çdo të mirë një, që çdo, edhe me programin, edhe me familjen, edhe me kejtë. Darsmen në Shkop, a në Stambol kime pas? Darsmen. Po, kur ta da? Po që tash me thonë drejtën, mas fejesës kishim plan me bo në si një party, po se dhe Covid-i që shumë të njërës, që s'kina me arë, e që tash me bo darsën pa një e zlapë. Shkon Covid-i, hajde. Kur shkon Covid-i, sigurisht edhe këtu kam e bo, edhe në Shkup kam e bo. A këto a Shkup? E pa që tash, unë jam i Shkupit, duhet një a Shkup me bo. Edhe një. Nusën e kena në Stambolit. Edhe një në Stambolit. Edhe të duhet me, bo, kështu që dy darës për kina me vishë Allah. Dy darës, edhe edhe. Një për Shkupi, një për Stambolit. Cilën, ku marë? Ti? Po. Ku të dushë, edhe këtu edhe aty. Double, edhe këtu edhe aty. Herë tjetër, kur kime arë, hajde, ose me punë, ose edhe nëse s'ki punë, hajde pak mu shetit me qetit pak Stambol, se që tash kur erdhe s'kishim asun shumë kohë edhe ti s'kishe kohë me incizime me sene, herën tjetër... Kismet zotit. Po të pres. Kismet zotit edhe herën tjetër, na s'kena nuk vim kështu mu taku, po kamera dhe gjendë të shpia. Tlap edhe him në bërë, him shpe kështu, him edhe në studio edhe krej komplet. Pa tjetër. Edhe pak kishtë edhe nusja jo të aktore në apret në të bërë. Ja, që ashtu pa me kafer, me qajnë, që është duhet? Sa adete që kjera ne ashtu. Që është zbën, badio, është. I kam suket i din. Mu po mjenë mirë që je mirë, që ka vazhdu puna jote, e kështu që ishala vesh për të mirë atakojme. Falemderit shumë kiftu, falemderit për ftesën, falemderit edhe juve, ishala shifë njerën tjetër. E ata që akoma dojnë, edhe akoma janë adhërus tonë të kongën. Vesh një sen që tash kure qita kongën tre, veç një koment aty në YouTube, mëra që ashtu ment pak e mora me serios që kanë shkryt, nuk është ky Bertani që e njofim me kjo këngë. Veç mu i me i thonë atim, veç Bertani o toat me kënga shumë që ka pas, gjithar, ajo ishte veç një projekt për qefin tem, pak unë mu... Me marë vetën. Pak, me marë vetën e vona për qefi, kështu që po vinë kënga treja, që tash jam të e pregatit këngën tre. Edhe ajo do del, ishalle kam njetë për një muj, kësmet kërë del konga, apet takohemi, kështu që t'jeni mirë, me shëndet, keni kujdes prej kësaj Covidit, kaloni me shëndet edhe shifmi ishalla sa ma shpejt kur do vi në Kosovë. Faleminderit shumë, kështu që e përmbyllim gjithçka me muzikë, gjithçka me kongën e Bertanit. Bertanit, këtë mirat. Peace, ciao. Pa flëtëraj, flëtëraj, në